Përshëndetje miq, sot po bëj një video tjetër dhe pikërisht kam zgjedhur dy emocione toksike për të cilën është faji dhe turpi. Dhe mos ju vi çudi sepse këto dy emocione janë në pjesën dërmuese të popullsisë dhe janë me të vërtetë shumë dëmtuese për jetën tonë. Dhe unë pikërisht këtu do të shpjegoj 7 hapa për të liruar, për të lehtësuar nga këto, ose më saktë për të shëruar. Tani, në përgjithësi, ju duhet të dini që emocionet janë energji, pra emocion e është energji dhe emocion është vibracioni ose dridhja jonë ose ajo që ne ndjejmë. Por në përgjithësi emocionet janë energji dhe duke qenë energji ato lëvizin dhe janë të kalueshme. Por çfarë ndodh? Ne këto emocione I bllokojmë dhe çdo të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne nuk I lëmë të kalojnë, do me thënë, sepse në fakt ato janë kalimtare, sepse energjia nuk mund të, nuk blokohet, energjia gjithmonë lëvizë. Dhe, por ne I blokojmë sepse, si çdo shpjegoj dhe në hapat e më poshme, 7 hapat, kjo është që ne e blokojmë energjinë dhe nuk nga bëjmë gjë tjetër, vetëse elmojmë shpirtin ton, trupin ton, pra gjithçka që për të cilën nga bëjmë që të kemi vuajtje. Dhe një ndryshim është, dhimbja është dhimbje, por vuajtja është vuajtje. Dhimbja është që ti ndjen dhimbje për çfarë do lloj që të ka ndodhur, dhe këtu un po marr disa shembuj për të kuptuar pse ne kemi ndjen faj ose turp. Un do t'i përgjigjsoj këto sepse çdo person ka një situatë të fajit apo të turpit, varet nga situata që ai ka në të kaluarën ose eksperiencën e jetës ose çfarë ndodh në jetë, pra çdo person është ndryshe nga, do me thënë, është I veçantë, çdo person ka situatën e vetë, memorjet e veta, eksperiencën e vetë, pra të ndryshëm, por e përgjithshmja është që unë po bëj disa përgjithsime, që për shembull përse ndjehemi faj, kemi faj. E zëm, unë po marrë në këtë situatë, në një familje, do me thënë, prindrit kanë fëmijë dhe ndoshta ata mund të kenë humbur fëmijën, se mund t'i ketë ndodhur aksident, për shembull me makinë, dhe prindrit tani mendojnë që ata janë fajtor, do me thënë që më mirë mos I kishin bler makinë, e tjera, sepse fëmija do jetonte, e tjera. Ose tjetra është që ka shumë fëmijë që kanë vrarë veten, pra do me thënë dhe këtu prindri mendojnë që nuk është marrë me të dhe pra ndaj ai krijoi, do të thonë që të vrasi veten. Ose tjetra është që në një familje, do me thënë ne kemi motra, vlezër, ose prindër, ose këshu, dhe mos ju vi që di që vlaj bre vlajnë, ose prindri, do me thënë, djali, ose fëmija, pra është kundra prindrit e të tjera, pra gjithë këto gjëra ndodhin, dhe si do që të jetë, ne jemi një gjak, dhe sa do, do me thënë që mos shkojmë me njëri tjetërin, prap gjaku është gjak, gjaku nuk bëhet uj dhe kjo është ajo që ne do me thënë dhimbja po e po, por e bëjmë vuajtje dhe vuajtja është sepse në qofë se dhimbja kalon sepse ne kemi një trup dhe trupi ka organet të ndryshme dhe sidomos zemra është ajo që kur e hap shëron gjithçka, por pra dhimbja do kaloj, por ne vuajmë sepse ne përdorim trurin e cila duke e menduar nuk na bën gjë tjetër, vetëse me të vërtet këto energji I blokojmë, pra këto emocione, pra faj dhe turpi I blokojmë në trupin ton dhe për të cilat na bën që të vuajmë. Dhe unë do të tregoj 7 hapat për të kaluar, pra për të shëruar fajin dhe turpin, dhe ju shpirtrat të zgjuar të cilët jam e sigurt që kush më ka planuar në kanal e dëgjon dhe e kupton që
është dhe për ta, se sidomos në qofë se ju I keni fajn dhe turpin, shpirti doja unë zjeri në pa dhe ndërko e dhe për njerëzit e tjerë të cilët, do me tënë të cilët nuk janë zjuar shpirtërish, por ata jetojnë, do me tënë ashtu, si kurse ne, sepse në fund të fundit ne jetojmë në këtë univers dhe ne do vazhdojmë të jetojmë, por ne kemi vetëm një ndryshim sepse ne jemi të vetëdijshëm dhe gjithçka ne do ta shërojmë dhe kjo do të na bëjë që ne të ngrihemi në një nivel të lartë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do kemi emocione, emocione do ekzistojnë, qofshin këto në fakt I quaj negative dhe pozitive për të cilën unë nuk jam dakord, sepse emocione, janë energji dhe këto do të jenë në jetën tonë, por ne si shpirtra të zgjuar, ne do t'i zotërojmë emocionet për të cilën ne nuk do t'i blokojmë, por ne do t'i shërojmë dhe kjo ne na lehtëson në jetë dhe kuptohet që kemi një jetë, masi ti kuptohet, masi ne ti kemi kaluar për gjitha proceset, kemi një jetë më të lehtë dhe ne nuk kemi për të buajtur për çfarë do lloj situate që të na vinë në jetë, sepse emocionet do qëndrojnë. Dhe kini parasysh, emocionet veprojnë kështu, ka emocione të mira, ka dhe emocione në qofë se ti mendon vazhdimisht dashuri, kënajsi, dëmshuri e të tjera dhe mendon vazhdimisht, kjo është një mrekulli se në fund të fundit mendja çfarë bën, mendja thot, oh, kjo dashka dashka lumturi, dashka dashuri, dashka mirësi në jetë, atëre krijon një rjetë, por unë për këtë do flas në hapat e fundit për të mos zgjatur videoa dhe tani unë do hy përfundimisht në përse ne vuajm dhe pse ne kemi faj dhe turp në jetë dhe që të ta heqim vuajtjen është api I parë. Pse vuajm është sepse ne duhet që ta eliminojmë, duhet të njohim pikërisht atë bashkëbisedimin e brendshëm. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë unë do të jap dhe shembull por ta shpjegoj. Kjo do të thotë kështu që ti ke një mendim, ose e zëm një faj, dhe në momentin ti fillone dhe e mendon, pra bën një dialog të brendshëm, në momentin që ne jemi tani, po ne jemi tani të rritur, jemi më me eksperiencë, më të pjekur, në qofë se na ka ndodhur diçka ose kemi bërë një faj, e zëm, tani po të regoj rastin tim. Kur unë isha 24 vjeç, pra kam qenë në kohën e studente dhe studioja në Universitetin e Tiranës dhe kur u kthesha në shtëpi, pra në qytetin tim ku unë jetoja, unë në fakt kam pasur kisha qef modën, dhe ishte një mrekulli sepse unë rash në një grup ku në atë kohën kisha personat të blokut, ju e dini blokun, në kohën time ka qenë sistemi komunist dhe unë pata një fat që unë rash edhe them me gjithmonë fat sepse unë arrita të mësoj shumë gjëra prej tyre sepse me të vërtet ata ishin ishin me të vërtet shumë të mirë, por ata ishin që studionin sepse kuptohet, dinin mënyrën se si të studionin, I merrnin gjërat edhe nga bota jashtme sepse e kishin atë vërtet, ne ishim komunist se ne na ndrydhi, na mbylli, por ata kam patur një jetë bukur, dhe unë do shta dojo të regoj tani se ta dini, kur silnin ato kam pasur roba të bukra gjishin, roba të gjithmonë që bini nga jashtë, sepse kuptohet bloku, vërtet ishin që na drejtonin e, por jetën ato e bëni tamam si europianët, vetëm në aparencë, të regoni që ishin të dashur, me gjithatë ajo është ajo kohë, ne jetua me atë kohë, biles unë kam qarë dhe për Enver Hoxhën, dhe e falë, sepse nuk them që në fund të fundit ishte një person, dhe në atë kohë aq dinim, aq bëm. Por tani çfarë dua të them është që unë me këtë grup që rash, pra që ishin fëmit e blokut, unë u merja atyre roba, sepse ishte, unë isha e re dhe unë isha fukaresh, edhe
pëlqeja, do me thënë roba, dhe I vishja, dhe kur shkoja në qytetin tim, u binte, dhe pikërisht qyteti më ka përfolur jashtë mase, më ka bërë një person, do me thënë, person I keqë, me gjitha të, unë I kam falur, sepse duhet ta falas u ishte koha në atë, aq dinin, aq bënin. Por, çfarë ndodhë? Në këtë moment që unë shkoja e veshur me rrobat e fëmijëve të personave që na drejtonin në atë kohë, do me thënë që ishin udhëheqësit më të lartë, dhe çfarë bëri Partia Komuniste, bëri një mbledhje pikërisht për babain tim, a ishte një person me të vërtet I mrekullueshëm për atë kohë, për partinë, isha antar I partisë, dhe çfarë bëri është që ata bën një mbledhje për t'i dhënë kritik sepse unë vishesha me gjërat e botës I jashme dhe isha imperialiste e tjera gjë për të cilën unë do me thënë mua unë u zgjova dhe shpirti më nxori këtë dhe unë e kam shëruar fajin sepse unë e ndjeja veten deri ditën që unë u zgjova, pra që shpirti më nxori e ndjeja veten me të vërtet shumë fajtore, babai im nuk jeton dhe pikërisht unë këtë vuajtje para se të zgjohesha e kam ndjerë jashmase për të cilën prandaj dhe nuk më bënte të lumtur dhe pse I kam pasur të gjitha e ndjeja veten fajtore ose me turp sepse pikërisht atë kanë dashur t'ja merrnin teserën edhe të partisë kuptohet edhe ndoshta edhe në atë kohë në qoftë se ishte edhe më e thellë do të na internonin ose më thash por kjo nuk arrit sepse me të vërtet prindrit e mi qenë të dhënë bas partisë, qenë të dhënë, por unë isha ajo që I bëra atyre, pra I dhash fajë, do me thënë që të vijeshe prindrit e mi në një pozicion të vështirë, por në fakt në atë kohë unë bëra qiste më e mira edhe nuk është se I bëja gjërat se unë I dija dhe doja të isha në kundërshtim, unë në fund të fundit mora gjërat e fëmijëve të atyre që ne na drejtonin, por tani letë në hapat. Pra, kjo është hapi parë, sepse unë mendoja, dhe pikërisht unë isha e rritur dhe duke bërë njojen e bashkëbizetimit të brëndshëm, në këtë moment, unë jam më e pjekur, unë jam më me eksperiencë, dhe duke e krasuar veten, unë tani jam në një moshë madhore, mendoni që të kthehesh mbas 34 vjetës, kur unë isha pra 24 vjeqe, ose më sak 34 vjetë unë kam jetuar me këtë, ose 33, sepse një vit unë jam, do me thënë jam në procesin e zgjimit, pra 33 vjetë jetosh me fajin edhe me turpin, dhe turpi përse ishte sepse mua më pëlqente në atë kohë të pia pa konjak dhe edhe pse më pëlqente ta pia, jo që do bëhesh ata, po edhe pse më pëlqente dhe unë mundojsh ata pia në filxhan kafe që të dukesh e si kafe, dhe prap njerëzit mua më kanë përfolur dhe më kanë folur jashtëzakonisht, por me gjitha të unë nuk do shkoj më shumë, sepse unë vërtet kam vuajtur, pra pikërisht kjo është ajo që ne na bën të vuajnë, dhe në qofë se ju keni një periudhë, një situatë të tillë, memoria ose eksperiencë ose gjë të tillë, ju mendoni për këtë dhe nxirreni në pa, unë do të tregoj se si do të ashëroni, dhe çfarë është kjo që pse ne vuajmë, është sepse ne bëjmë dialog me gjykim prapambetës, çfarë do thotë kjo, unë e gjykoja veten, tani që jam e rritur, e gjykoja për atë periudhë, pra gjykoji me prapambetje, ndërkohë që ai person nuk ekziston, sepse unë jam rritur, nuk jam ajo Diana e 24 vjeçare që bëri këto gjëra, ose që pse, sepse unë ashu e gjykoja botën në atë kohë, ashu e shifja, unë isha e re, unë isha diçka më e re se të tjerat, por kjo ishte gabimi, që ashu si quhen te familja ose që na kanë gjykuar shoqëria. Pra kjo është që ne na pengon, që ne bëjmë dialog dhe pikërisht një gjykim të prapambetur duke e vënë në këtë moment që unë jam merr pjekur për të gjykuar një person I cili nuk ekziston më sepse ajo është e kaluara. Dhe veprimi I dytë është
Hapi dytë është kthimi, kthimi mbrapa për ta shëruar, çdo të thotë kjo. Unë nuk duhet ta shëroj Dianën e 24 vjet pra fajin që bëra për prindrit e mi apo për familjen time, ose turpi që mua më dha shoqëria e tjera e tjera, ti mbaj në kuris për këtë moment që unë jam rritur dhe më e pjekur. Unë do kthehem dhe do futem në këpucët e Dianës e 24 vjet dhe kjo është ajo që quhet kthimi mbrapa, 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 pra mendoni gati 33 vjet për para, kur unë isha 24 vjet dhe do futem në atë përse unë, do me thënë, I bëj pyetje vetes dhe unë, do me thënë, duke u futur në këpucët e asaj Dianës, përse unë veprova ashtu dhe tani unë pikërisht dua ta shëroj dhe çfarë bëj. Unë I the, do me thënë, kam shkruaj, ose unë po e tërgoj sepse unë jam shëruar, unë pilova, unë bëra çfarë ishte më e mira për atë moment. Pra është një mantër, unë bëra çfarë ishte më e mira për atë moment. Tjetra është që unë si e gjykoja unë botën në atë moment, pra unë e shqipja me një evaluim, me një zhvillim më të mirë se, do me thëmë, pararësit tanë, ose të tjerët, ose në lidhje me çfarë unë mësova, ose nga shoqëria e tjera. Pra tjetër, unë nuk I, pra atë kohë unë isha një personë, do me thënë, tani unë jam e pjekur, për në atë kohë kam qenë e pa pjekur, ose më saktë unë isha një person I lënduar, sepse u lëndova në atë kohë, dhe prandaj dhe vazhdojnë dhe lëndimi në jetë, ndoshta dhe ja u kam bërë dhe të tjerëve. Dhe pikërisht kjo është që kur ne ta shërojmë, pra ne nuk duhet të gjykojmë me këtë moment tani, absolutisht, ne do kthehemi pikërisht në atë pozicion kur unë isha ajo Diana 24 vjeçe që u krijuan këto problem, pra e shikoj situatën me një zemër të hapur, sepse zemra është ajo që shëron gjithçka dhe jep dashuri, dhe unë duke thënë gjithë këto mantra, do me thënë që unë bëra më të mirë në atë moment, unë e gjykoja botën në ndryshe, pra japë si e gjykoja unë botën e tjera e tjera, gjithë këto I shkruaj dhe I bëj edhe ndërkohë unë edhe I kam edituar me qëllim që pikërisht ta shëroj këtë emocion të fajde, të turpit. Tjetër është që në këtë moment që ne e gjetëm veten, e quam veten në moshën si që qova unë 24 vjeç, pra dhe ju shpirtrat të zjuar apo njerëzit që nuk janë zjuar nëse e ndjeni veten fajtor kundrejt dikujt ose të thash, dhe ju do ktheheni pikërisht, po mos e gjykoni me momentin tani, sepse ju jeni I rritur, jeni më me eksperiencë, por do e bëni gjykimin se çfarë keni kuptuar dhe çfarë bët në atë kohë. Dhe nëse dhe kështu do shërohet. Tjetër hapi, pra hapi I tretë është pohimi ose afirmimi. Çfarë dua të them me këtë? Me këtë është me qëllim që të pra ne masi u kthyem mbrapa, duhet që, do me thënë, duke bërë atë analizën që unë bëra çfarë ishte më e mirë për atë moment, unë ashtu si unë e njëja botën atë, si e shifja botën atë moment, tani ti do bësh një, me qëllim që ta heqim këtë ngarkes, këtë tension, do bëjmë afirmime. Pra, dhe pikërisht, kjo është ajo, unë bëra afirmimi, unë bëra çfarë ishte më e mira për atë ko. Tjetër, niveli I njohjes në atë kohë ishte më I cekët se tani, me qëllim që, më kupton, me qëllim që duke bërë këto pohime, ne të fusim atë dashurin, pra të ndryshojmë atë ngarkesën e, ose të bëjmë të njohur për bashkëbizetimin që ne bëjmë, me qëllim që të lehtësohemi. Tjetër, unë isha një shpirt I lënduar, prandaj dhe lëndova të tjerët. Pra, këto mantra ju duhet t'i përsërisni çdo ditë, ju lutem shpirti mrekullueshëm, shpirti zjuar, dhe ju persona që nuk jeni zjuar, që e ndjeni që keni faj, apo më the thash, nëse I bëni një analizë dhe nëse I përdoni këto, çfarë do bëni, është që do t'iqni tensionin, do t'iqni ngarkesën e të menduarit, sepse ti e gjykon veten tënde për çfarë ke bërë për këtë moment, por të lutem, ktheu
njeriu dhe gjikoje bëj ktheu mbrapa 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 njihe pra ktheu mbrapa bëj afirmimin këto që thash dhe pikërisht këtë mos e kërkoni që kjo do arri për një herë por duke e bër ditë a ditës kjo ka për tu letësuar dhe ka për tu shëruar tjetër hapi I katërt është që të ndjeni dhimbjen Dhe unë e kam ndjerë këtë shpirti mrekullueshëm, sepse thash kur u zgjova mua shpirti më solli shumë gjëra të dhimbjes së të kaluarës dhe unë e kam shëruar. Dhe si e shërova, unë do të tregoj teknikën time, por janë disa teknika. Unë e shërova me meditim, sepse mua meditimi më krijoi një lloj edhe vërtet nuk e kuptoja në fillim, por unë u futa në meditim të udhëhequr, dhe pikërisht unë duke e ndjer atë duke e dëgjuar atë, mësova se si të ndjej, mësova se çfarë duhet të bëj, dhe them, në qoftë ato thoshin, shif një dritë ose bëj një sepse drita, ky është ndriçimi, kjo është që shpirti mrekullueshëm do t'i japi ose unë jam një shërues dhe jap ndriçimin e jetës, pra çfarë do të ndriçim? Kjo është pra ndriçimi I jetës, duke treguar, por duke thënë sepse ne kemi shakrat dhe shakrat kanë atë që kalojnë energjinë dhe emocionet janë energji dhe energjit lëvizin për të mos u bllokuar, por ne I bllokojmë sepse thash, ne bëjmë dialog, mendojmë dhe unë do ta shpjegoj pse këto qëndrojnë në tru, do ta shpjegoj në hapin e fundit, si të të zotrojmë mendimet dhe tjetër tani, pra duhet të ndjeni çdo dhimbje që keni, çdo emocion që keni, qoftë ky faj, qoftë ky turp, qoftë xhelozi, qoftë çfarë do lloj që të keni, ju duhet ta ndjeni, sepse në qoftë se ju nuk e ndjeni, kjo do të thotë që nuk ka shërim, sepse ndjenja e emocionit, pra ta ndjesh emocionin, do të thotë shërim. Dhe kur them që ta ndjesh, mund ta bësh me meditim, mund ta bësh me rishkrim, pra meditim të shkruash për atë moment që ti ke dhimbje pse të ndodhi, çfarë ti kuptoje, pse e bëre, kush ishte qëllimi, ashtu si tregova unë për punën e lidhje me fajin për që ndjeja unë që I kisha bërë babai tim. Dhe tani këtë unë nuk do ta shpjegoj më tepër sepse unë nuk kam dhënë juve se si ta bëni në shërimin, domethënë të kaluarës, kam dhënë këshilla, po ashtu edhe për fëmijën e brendshëm nëse keni dhe këto probleme. Dhe hapi tjetër është, hapi 5, është që ne të mbjellim dashuri. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne nuk duhet, pra ne pasi kaluam këto fazat, erdhëm dhe në shërim, tani të mbjellim dashurin. Dhe dashuria që do mbillet është sepse ne do fusim, do me thënë, ne do të falim veten, ne do falim dhe të tjerët, ne do falim të kaluarën që kemi kaluar, sepse në fund të fundit, nëse ne falim, nëse bëhemi dashamirës për çfarë ka kaluar, nëse bëhemi me gjithmonë të dashur, pra t'i falim, por të mos jetoj me urrejtja apo me ndarje, sepse kjo vetëm dhimbje na bën. Atere, si do t'a bën këta? Kjo është kështu, ne do të mendoni, koha e shkuar, koha e tanishme dhe koha e ardhshme, nuk janë në një vijë, sepse e kaluar është e kaluar, e tashmja është e tashmja dhe ardhmja që do vi, është atje, nuk ka ardhur. Por, çfarë do bëjmë ne, me qëllim sepse ne jemi të rritur, ne jemi tani, ne do t'i mendojmë si një vijë, si kur janë në një vijë, pra e tashmja, e shkuara, është tani, dhe ardhshmja nuk ka ardhur, pra janë në një vijë, dhe ky është një iluzion sepse truri do t'a marri si të vërtet, me qëllim që të na ndihmoj, sepse truri merr gjithçka, ndërton një rrjetë, network, ashtu si kompjuteri, ndërton pikërisht çfarë ne I japim trurit, si ushqejmë ne atë. Në qoftë se ne ushqejmë me emocione pozitive, truri do të jetë, do të marri, do të krijojë rrjetin pozitiv. Në qoftë se ne ushqejmë me emocionet negative, truri do të marri pikërisht këto dhe do vazhdoje të krijojë rrjetin dhe kur ti në një moment nuk do pikërisht atë të sjell. Por tani, pra ne do t'i vëmë në një vijë me qëllim që të I fusim, të mbjellim
për të shkuarën të mbjellim, pra shkuara dhe ardhshmja dhe tanishmja janë në një vijë lineare dhe kjo është iluzion, ha? Sepse e shkuara se shkuar ka kaluar, e ardhmja është e ardhmja dhe ne do mendoj por nuk ka ardhur. Pra ne do të punojmë me tanishmen dhe çfarë do të thotë kjo? Pra ne do përdorim një lutje dhe kjo lutje sepse po I them dhe një shpirti mrekullueshëm unë kam përdorur vetë këtë dhe kjo është ajo që ju bën juve që duke përsëritur shumë herë ju do shëroheni dhe lutja është e tillë është një lutje hono ho on opono pono quhet është havajse dhe kjo është një lutje pikërisht që bën falje, pra që fal, dhe kjo është, ka katër fjali, dhe këto katër fjali janë që do të shërojnë jo, që jo, do falësh jo vetëm veten, por do falësh dhe atë që ti ke bërë dhimbje ose që, për situatën që keni e tjera, dhe këto janë katër fjalë, nuk ka rëndësi se si e bëni rënditjen, rëndësi ka që ju duhet ta përdorni, po thuaj se çdo ditë, unë e kam bërë disa herë, ju nuk më besoni, Soni, po dhe 108 herë kam thënë dhe pikërisht këto janë unë të fal të lutem më fal unë të dua unë të falenderoj kjo është një lutje e përgjithshme që është jo vetëm që më fal veten mua por fal edhe personi për të cilën unë kam lënduar çfarë do lloj situati që të jetë në këtë rast babai im dhe pikërisht kjo bën që ju duke përdorur çdo ditë pra do me thënë duhet ta përdorni dash me meditim dash me të shkruajtur dhe këto katër fjali ju duhet I përdorni patjetër kjo fal ju kjo fjalë dhe çfarë është kjo mbjell dashurin për atë do me thënë për fajin që ti ke për turpin e tjera gjë për të cilën nuk janë të vërtetë dhe ne do t'i shërojmë tani në këtë moment sepse ne jemi të vetëdijshëm, prandaj ne bëjmë një kohë lineare, pra të shkuarën të tashme dhe të ardhme në këtë moment, me qëllim që truri jonë ta di dhe ne pikërisht do ta shërojmë në këtë moment. Dhe tjetër hapi i gjashtë është, ne do veprojmë, sepse, do me thënë, pra, masi kemi kryer të gjithë, do veprojmë, dhe çfarë do thotë veprimi? Kjo do të thotë që, shpirti mrekullueshëm. Unë e bëra shërimin e dhimbjes pra fajit që I kisha dhënë babait tim, pra që u gjykua në Partinë Komuniste, në mbledhjen e Partisë Komuniste. Unë hyra në meditim dhe unë bëra një meditim duke thirrur, duke vurë disa qirinj, sepse babai im nuk jeton më. Dhe unë me këtë thirra shpirtin e tij, pra e imagjinova babain tim, dhe unë fillova t'i kërkoj, do me thënë, t'i them babajt, baba të më falësh, unë në atë kohë ashtu e kuptova, por unë bëra çfarë ishte më e mira, do me thënë, është ajo veprimi në mënyrë, sepse thashe, ne mbollëm, bëm pra njojen e bisedës së brëndshme, këthimin në kohën e shkuar, afirmimin, po ashtu shërimin, po ndërko edhe atë mbjelljen e dashuris, dhe tani veprimi është që ne do veprojmë me qëllim që ta mbyllim këtë dhimbje, mos, do me thënë të mbyllet, do me thënë kjo emocion, sepse kjo është I blokuar dhe tani ne do të hapim, dhe si do bëhet, unë e bëra me meditim, duke thirrur shpirtin e babait tim, dhe do me thënë edhe I tash, do me thënë të më I kërkoj falje dhe unë e kam falur dhe pikërisht diçka dhe I dash dashuri, I dash gjithçka dhe sa herë që meditova atyre më vinte edhe e qeshura se kurtoja ato momentet se si bashkë me ta. Por, ndoshta ju keni një dhimbje që personi jeton atyre çfarë, mund tjetë vlaj, mund tjetë familja, mund tjetë, nuk ka rëndësi, është pozicioni, atyre fillori shkruaje atë situatë që ndodhi dhe bëj
ose email, ose letter, në qofë se a jeton, ti mund t'ja qosë dhe në shpi, në qofë se ti kërkon që të, ta falësh, dhe në qofë se nuk e mundësi, unë do t'a tregoj më po se qarë do bësh, por është mrekulia, si do mos për ju shpirtat e zjuar, që të lidheni dhe do shkruani që, do me thënë, të bësh që ti kërkosh falje përse ndodhi në atë ko, do me thënë, kush ishe arsyeja, është ajo që ti nuk e bëre me qëllim, por ti gjithsesi e ke falur dhe ti e pranon situatën se si ishte në atë kohë dhe i kërkon dhe personi tjetër të të fali ty dhe kjo është një mrekulli. Në qofë se ka raste të tjera, në qofë se ti ke bërë një dhimbje, një, e zëmë, je ndarë nga një marrëdhënie, sepse, por je dhe ti pjesëtare, sepse pse u prish marrëdhënia, nuk është që është do gjë nga personi tjetër, sepse dhe ti ke që një shpirt i lënduar, ose je vazhdon ti e si lënduar, por gjithsesi tani ti nuk mund t'i qosh letër personit, sepse ashtu është marrëdhënia, nuk mundesh, është situata jote, por atëre bëj një pra çfarë ka ndodhur në jetën tënde shkruaje dhe këtë letër digje, do me thënë sepse në fund të fundit, pra masi të ke shkruajtur situatën, ti thuash që të më falësh, që edhe unë ndikova që kjo marrëdhënie të prishet, apo çfarë tjetër mund tjetë, situata ose memoria ose ngjarja, dhe mas andej, mbasi të ke shkuar falje dhe gjithka, fal vetëm fal të digje, do me thënë që me i fjalë që të lirohesh, dhe pikërisht kjo është momenti i fundit që ju do liroheni nga faj dhe nga turpi, për çfarë do lloj, pra rishkruani atë situatën që keni, për çfarë do lloj, si e shikoje botën ti në atë kohë, si e shikoje situatën në atë kohë, pse u zure me personin, kush ishte qëllimi, ndoshta do i thua që isha një me gjithmonë dhe unë i lënduar dhe prandaj të lëndova dhe ty e tjera, pra gjitha këto dhe në fund digje dhe letrën. Dhe hapi i shtat, i cili duket i lehtë, por nuk është i lehtë, shpirti mrekullueshëm, ka të bëj me monitorimin e mendjes. Dhe ju keni dëgjuar, ose sikurse edhe unë, por shpirti mrekullueshëm së pari, dhe ju njerëzit që nuk jeni, do me thënë, akoma nuk jeni të zjuar, ju duhet të dini, ju duhet të falni njerëzit, duhet të mbilni dashurin, duhet të falni vetën, falni të tjerët, duhet të shëroni çfarë dhimbje keni dhe pastaj të filloni me monitorimin e mendjes, sepse asgjë nuk do ndodhi nëse mendon të thuash mendime pozitive dhe mendime negative nëse nuk je shëruar, sepse mendja do bëj punën e vetë, sepse ne jemi dhe mendja është një instrument, është një që na shërben, ashtu sikur se trupi dhe mendja na shërben ne, sepse kjo është krijesa jonë. Mendja dhe trupi janë dy instrumenta që na shërben ne. Dhe tani t'ju tregoj se si vepron truri. Truri është i tillë. Truri si e ushqen, do krijoj një lloj rrjeti, network, rrjeti ashtu si kompjuteri, dhe do thot, oh, kjo po mendoka për këtë. Atëherë çfarë bën truri? Truri fillon krijon një rrjet dhe i fut të gjitha këto që ti mendon në një, pra në një qelizat nervore, krijon një rrjet të qelizës nervore. Si ta kuptoni këtë? Nëse a jep në mënyrë të mendimit të emocioneve të ulta që janë frika, turpi, faji, xhelozia, këto atëherë ai do të krijoj këtë rrjet për këto mendime të emocione të ulta dhe këto do jenë në mendje sepse kupton truri kështu bepron, krijon rrjetet, krijon nëpërmjet qelizave nervore krijon ato dhe për ta shpjeguar më mirë është nëse je një pianist, dhe mëson pianon, dhe pastaj ai nuk ka më nevojë sepse i ka mësuar, i ka futur në tru, ai mbyll syt dhe e luan pianon sepse i truri e ka krijuar rrjetin. Po kështu, në qoftë se me makinën, në qoftë se ti mëson makinën, ti e ke mësuar dhe tani ai e jep makinën pa u menduar, pra është në mënyrë sepse është ndërtuar rrjeti për të. Pra gjithçka, edhe për mendimet negative, në qoftë se ne këto emocionet e ulta, në qoftë se ne i shërojmë, truri do thotë, "Oh, kjo nuk i dashka më këto." Dhe ti i jep pozitivitet, kur them pozitivitet, kur je shëruar, i jep pra fillon dashamirësi, i jep kënaqësi, jep gjithçka, pra gjithçka në nivelin e lartë që janë dashuria, kënaqësia,
mrekullia, lumturia, atëherë truri thot, oh, kjo dashka këtë, edhe krijon atë rjetin, por shpirti mrekullueshëm, dhe kjo është një proces. Mos kujtoni se ju do dëgjoni këtë tani dhe do filloni të jepni mendime, të jepni emocione ose të jepni mendime pozitive dhe do thoni që kjo do arri, po e bëj dhe po e filloj nesër. Kjo është një proces dhe kjo mund të zgjasë javë, mund të zgjasë muaj, ndoshta dhe vit, por gjithsesi javë dhe muaj është e patjetshme dhe është e me durim, me të praktikuar të përditshme, sepse nuk mund truri do t'i japësh atë që është dhe një gjë e emocionet në jetën tonë dhe unë që jam shëruar dhe unë ndjej nga njerë emocionet që më vinë sepse unë jam njeri më vinë dhe unë kam nga njerë më vjen një natë për diçka ose faj ose diçka në qofë se vjen në jetë do me thënë vjen, jen një moment e zëm duke larenët dhe paf në mëndje të kujtohet e zëm të më kujtohet kjo që i bëra babaj tim dhe mund të kujtohet. Por unë jam e unë e kam shëruar dhe qëfar i them tani, mëndjes, e rifokusoj, sepse jemi njerës, e rifokusoj dhe i them, pra tak marr një frymëmarrje të thellë, e shoh që më ka ardhur dhe i them vetes, unë të kam shëruar, domethënë sepse pikërisht unë e shërova këtë, unë jam një tjetër person tani, prandaj unë rifokusohem, unë e di, unë e kam shëruar, unë e kam mbyllur këtë, pra duke i thënë këto, domethënë këto mantra, që unë jam një person i rritur, unë e kam falur gjithçka, do me thënë që ka ndodhur, dhe pra merë frymëmarrje të thellë, sepse direkt ti distancohesh, pra e vëzhgon, distancohesh, dhe i jep mantra të pozitive, dhe truri thot, kjo dashka këtë, do me thënë, dhe kjo bën që ti avash me durim, kjo të mos kujtohet më, e kaluara dona kujtohet, por jo vuajtja, sepse kaluara është e jonë, por jo të mendojmë, sepse mendimi na bën që të vuajmë, dhe pikërisht shpirti mrekullueshëm, apo ju të tjerët, bëni këto gjëra që thash, dhe ju keni për të arritur me të vërtet, gjithçka shkruajni, gjithçka meditojeni, gjithçka bëheni, dhe letësojeni veten, shërojeni veten, duke pranuar fajin, duke futur mbjelljen e dashuri, sepse zemra është ajo që jep dashuri, dhe ti do qeshës në atë moment, unë se kam më babajnë, po unë qesha me të kur meditoja, edhe në qofë se më vjen një mendim, do me të një emocion, sepse jemi njerëz dhe do vinë gjithë jetën, por ne do t'i zotërojmë dhe për këto unë do flasë në një video tjetër, se si t'i bëni, po për sot, falimderi shpirti mrekullueshëm dhe mendoj që do arrini gjithçka dhe jeni në rrugën e të shëruarit, por ju lutem me durim, çdo ditë nga pak, thash dhe një herë frymëmarrja është një mjet i fuqishëm për të ndarë, sidomos për të shkëputur nga mendja, meditimi po ka dhe këtë lehtësi sepse të shkëput nga mendja dhe thjesht i ulesh atje dhe kujtoa të kaluarën, por jo me momentin e tanishëm. Fute veten me momentin kur ti ke qenë, kujtoje si 20, për shembull mua në këtë rast faji 24 vjeçë e tjera në atë moment që isha studente, po jo në këtë moment, pra jo si e rritur, por si edhe gjithçka do kaloj. Faleminderit deri në video tjetër.